Në mbrëma, thonte jemi në natën e 198. 198 net rezistencë, denoncime dhe 19.800 zullume që këto pisa bëjmë për ditë. Në kurrizin tonë, në kurrizin e fëmijëve tanë. Muaj më parë isha këtu për t'ju denoncuar një rast korruptiv, rastin e inceneratorit Elbasanit. E denoncova në formën e një humbje të jashtëzakonshme në sensin e fondeve publike, në sensin e parave që po dalin nga xhepat e qytetarëve, ishin 717 milion lekë që dalin nga xhepat e qytetarëve Elbasanas, por nga ana tjetër, kjo sillte me vete një katastrofë akoma më të madhe, një katastrofë ekologjike, që duke u lidhur dhe me ato që tha doktor Ali Mehmeti, përkthehet në një diagnozë shumë të rëndë, në kancer. Në kancer për gjithë qytetarët e Elbasanit, për masën më të madhe të tyre, në një rritje shumë të madhe të mortalitetit. Dhe ajo që unë para disa muajsh denoncova dhe parashikova, ndodhi sot. Ka ndodhi dhe para dy ditësh. Landfilli i inceneratorit Elbasanit merr flak. Një landfill që tashmë është kthyer plotësisht në të tillë. Ka 10 fyshuar kapacitetin që ka mundësi që të mbaj në plera për aq kohë sa ka një vit që nuk ndizet ky incinerator. Nuk e kryen funksionin e vet. Ama çdo ditë parat kalojnë në llogaritë e keqbërësve. Çdo ditë parat kalojnë në llogarinë e hajdutëve. Dhe sot ka marrë një përgjigje shumë infantile nga një person, ndoshta jo në vetë parë përgjegjës, por përgjegjës për situatën. Më tha, janë në burg ato që janë përgjegjës për këto që ndodhi. Jo, jo, nuk janë në burg ato. Në burg kanë shkuar ato persona që janë bërë koka turku. Në burg sot duhet ishte ky kryeministri që quhet i tillë. Në burg sot duhet ishin ministrat e linjave. Por aq kohë sa administratori inceneratorit Elbasanit e ka informuar këtë situatë dhe ka përcjell me shkresa për një vit rresht, ka kërkuar ndihmë. Edhe ky, sepse ndjen dhe ky që do bëhet koka turku të radhës. A do kënaqemi ne me këto? Kjo që ka Shqipëria jon, bëhen koka turkut një pasnjoshme dhe përgjegjësi rri i qetë dhe tallet me ne, sepse kjo është tallje. Kjo është i vesh një çmim jetës fëmijëve tan, na vesh një çmim në jetën tonë. A ka çmim jeta jon? A mund të vlej jeta e fëmijës tim që po e rris në Elbasan 717 milion lekë dhe kujdo fëmijë tjetër? Unë them që jo, nuk ka çmim që e mat jetën. Por nga ana tjetër, a ka më që duhet na bëjmë këto ne? Që ne të reagojmë akoma dhe më fort se kash, nuk vlen një fjalë, nuk vlen vetëm ne që jemi këtu, ndaj unë sot përfitoj nga kjo foltore për t'i bërë thirrje qytetarëve të Elbasanit. Dilni dhe merrini përpara se këto t'ju dëmtojnë aq sa t'ju prekin edhe fëmijët. Ju lutam. Nuk është hera e parë që ne denoncojmë, ne do vazhdojmë të ta bëjmë. Kemi thërrit një protestë në Elbasan për para një javët, por sa i përket rritjes shmimit ujtë. Unë besoj që e radhës duhet jetë një protestë e madhe qytetare, që nuk duhet nisi nga një parti politike, por duhet nisi nga gjaku që gjithë se cilit mund t'i këtë ngel akoma në përvena. Dilni dhe dilini zot vetës. Kam privilegjin dhe kënaqësinë që sonte të anonçoj fjalën e liderit ton historik, doktor Berisha. Faleminderit.